Pas më shumë se 2 vitesh munges, Ministria e Kulturës ka mbledhur Këshillin Kombëtar të Librit. Por edhe pse zyrtarisht ky Këshill ka krijuar politika për librin, sipas Mirela Kumbaros, ky organ nuk e ka bërë këtë në këto vite ekzistencë. E thënë ndryshe, Kumbaro deklaroi se gjithçka që është botuar me mbështetjen financiare të ministrisë gjatë qeverisë së shkuar ka qenë klienteliste dhe aspak në përputhje me dëshirat e lexuesit. Kemi gjetur më shumë gjurmë të marrëdhënieve individuale. Financime kërkesash po aq individuale dhe disa produkte të shkëputura lehtësisht të harrueshme. Duket se ministria përgjithsisht e ka larë veten duke mbështetur panajrin e nëntorit pa ndonjë filozofi të veçantë dhe duke mbështetur në mënyrë preferenciale kërkesa botuesish aty këtu që duken më shumë si qoka se sa si politika. Duke ju referuar pikërisht këtij mos funksionimi të Këshillit, i cili drejtohet nga ministri dhe ka në përbërje krijues, përkthyes, botues e njerëz të letrave, Kumbaro u shpreh se ministria po përgatit një sër politikash të reja për të nxitur librin. Bashkë me to, viti 2014 do të jetë ndryshe viti i rilindasit, Jeronim Derada, duke u përkujtuar jo vetëm me botimin e veprës së plotë të tij, por edhe me aktivitetet të tjera.